atër duke e, e quara kohë më shumë të qeveria e qytetit po e quaj kështu, pra të bashkia e tiranës me që jemi këtu dhe kër, uh, mësë shumë të uh, këshili bashkjaktë, si të gjithë me ndonjë që nuk ka vlerë, në fakt ka një vlerë të jarë zakonshme, e vetë me gjithë që ne kemi është që po vidhemi pikërisht nga bashkia e tiranës. Po vidhemi sistematikisht nga bashkia e tiranës, nga kretari bashkis tiranës. Dhe kjo gjë është e vërtetuar me fakte ku uh, vjetit kërësore kanë qenë pikërisht në taksat e shtuara, si për shumë ne mund të marim vetëm një aspekt, pëse s'jel uh, rritjet të taksat, pëse s'jel këtë varfërine e, e qytetarve të tiranës. Marim vetëm një aspekt, 10% e rogës të gjosh shqiptari shkon për të bler ujtë të pishë bidona me ujt të pishëm. Kusht do mund thot që jo po pëtani kemi 24 orë, në fakt që nuk eksiston, edhe ato orë që uh, tirana ka që i vjenuj, është i papishëm, prandaj pra ndodhë kjo gjëja. Si janë këto shpenzime, pra në raport me pagën mesatare, pa. me të ardurat, me mbështetjen që kanë marrë qytetarët nga qeveria, në situatat vështira, si që ka i qënë pandemija, tërmeti, pasi... Pa, Oke, okay, pranojmë që është një... Ka padu një rritje mm -hmm. që mimesh, për cila ka qënë bështetja, si e ka suportuar qeveria, uh, le të themi, të gjithë këtë, këtë krizë për qytetarët, për familjarin e thjeshtë. Në rrasë pare, gjithë subvencionimi ka qenë një talje. Ta marrë edhe një përgjigje pas të pa, nga zonja. ka qenë një talje e gjitha subvencionimi dhe përsa i përket uh, përshindit në në thashë, 10% e rogave të shqiptarve shkojnë për të blerë bidona me uj. Ma këtë gjë e bëndhe vetë bashkia ku vetëm në vitin 2018, bashkia ka lidhur një formular për dhejmë i formular një oftimit, ka lidhur një kontrat ku vet ka bler bidona me uj për punojës i të bashkis. Pra vet nuk pi uj në bashkis. Pra kur është i pishëm shumë uj, pëse duhet a blenë? Pa tjetër, pra shqiptarë duhet a blenë, sepse vet bashkia i thotë, edhe unë e blej uj në pishëm për punojës Po kjo kontrat ka vijuar, në, jo vetëm 2018, në 2019 në lidhet po e njëta kontratë, dhe uh, shumë interesante që lidhë dhe njëta kontrat për ujnë e pishëm për punojnësit dhe flasim për vlerat të cilat janë taksa tona. Flasim për vlerat vlera shumë të mëdhaja, si për shumë duja bedum disa vlerat se si që janë uh, uh, 12 milion lek të vjetra, në muaj flasim për 1.399.000 të reja, 3, 14 milion lek. Në muaj të cjetë flasim të gjitha përsa i përket vetëm 2019-2018. Po kështu ka vijuar edhe me 2022-shin, ku vetë bashkia e tiranës ka bler ujtë të pishëm përsa i përket punojnëzve të saj. Pra bashkia e tiranës e pranon që këtu nuk, nuk mund të pijet ujtë, sepse vetë i ka, i ka bler këto. Jo vëtëm kaj që ka edhe probleme shumë të mdojat të cilët sjedhin vjedhjen që i bën uh, bashkia e tiranës, qyvetarve të tiranës. Flasim për kontratat që kemi në shtëpit të gjithë përsa i përket ujtë të pishëm. Ka një nonsens shumë të uh, jashtë zakonë që përsa i përket një fature tatimore, e cila thotë, 12, pra do të shikojmë pak se sa sasi është futur, 12 meter kub është futur uj, mm -hmm. thot uj pishëm, uh, i ledzuar aktualisht është 12 meter kub në momentin kur ka, pra ka një sahat që të ledzon ujën e pishëm që futet në shpi. Po ashtu, duhet të pagu e dhe një taks për ujët e zeza. Dhe si pas bashkisë të tiranës, 12 metr kub ka futur në shpi dhe 12 metr kub ka uh, taksuar për sëri të ke familje e ka taksuar si ujët e zeza. Pra kjo do të thotë që në 12 metr kub shqiptarët kjo familje nuk pas ka pyrë as një metr kub ujë, nuk paska pja si gotuj, nuk paska larë robë, nuk paska bërë asë gjithë të tjenër, vetë se ujra të zeza, si që ka martë, të gjithën e ka hetë në ujra të zeza. Pra në këtë moment, vetë bashkëja Tiranës, dhe kërëtari bashkës Tiranës, sepse në firmën e ti janë bërë të gjitha, të gjitha kërkesat, në ka thënë, uj i pishëm në Tiranë, atë që quem uj të pishëm, nuk pijet, duhet të blini bidona, dhe kjo është të paktën 10% e rogës e